Aksidentet shpesh përfundojnë në tragedi. Është papritur e gjithë kjo dhe vdekjet e papritura që i lënë të gjithë në shok. Ky njeriu zgjua nga koma dhe zbuloi se ishte i vetmi në familjen e tij që i mbijetoi një aksidenti të tmerrshëm automobilistik. Para se të vazhdojmë, ju lutemi merrni pak kohë për t'u abonuar në kanalin ton, si dhe ndajni këtë video me miqtë tuaj. I dërmuar nga pikëllimi, Mason nuk ishte në gjendje të lëvizte nga ajo që ndodhi, por 3 vjet më vonë, derisa po ecte në park, pa gruan dhe djalin e tij të vdekur duke ecur përreth të lumtur. U përposht t'i arrinte ata duke pyetur veten nëse ata kishin qenë të gjallë gjatë gjithë kësaj kohe. Mason ishte një burr, përgjithmonë i ndryshuar nga tragjedia e humbjes së gruas dhe djalit të tij në një aksident me makinë. E gjithë familja po lëvizte nëpër male kur makina humbi kontrollin dhe u zhyt në lum. Mason ishte i vetmi mbijetuar i aksidentit dhe për fat të mirë, ai kishte lëndime shumë të rënda dhe ishte në gjendje kome për disa javë. Ai nuk e dinte se çfarë ndodhi me gruan dhe djalin e tij derisa u zgjua nga koma. Policia nuk ishte në gjendje të gjente trupat e gruas dhe djalit të tij. Mason u ul të vajtonte humbjen pas një zgjidhje ose mbyllje. Një grup kërkimi u ngrit, por të gjitha përpjekjet ishin të kota. Gruaja e tij dhe djali u deklaruan të vdekur. I pushtuar nga pikëllimi dhe trupi i tij pa aftë për të funksionuar, Mason jetoi në një azil jashtë qytetit për të rikuperuar fizikisht dhe mendërisht. Ju deshe gjithë fuqia dhe fokusi për të mësuar të ecte përsëri, dhe kjo e bëri atë të pa aftë të hidhëronte humbjen e tij siç duhet. Kur Mason ishte në gjendje të ecte vetë në Paterica, ai e bëri zakon të dilte jashtë dhe të bënte një shëtitje në një park afër azilit. Ai ecte të njëjtën rrugë çdo ditë dhe kjo e ndihmoi të qartësonte mendjen dhe mendimet e tij. Por atë ditë diçka ndryshoi. Mason ishte ulur pranë shatërvanit kur vuri re një grua dhe një djalë të vogël që po kalonin pranë. Mason menjëherë u trishtua ndërsa kujtoi gruan dhe djalin e tij. Sa më shumë ai shikonte, aq më shumë kuptonte se gruaja dhe fëmia dukeshin shumë si gruaja dhe djali i tij. Nga kurioziteti Mason u përposht t'i ndiqte ata, por ai ende përdorte paterica dhe nuk mundi të nxitonte. Të dy u zhdukën përpara se të mund t'u afrohej më shumë. Mason i tha vetes se ai thjesht po imagjinonte gjëra dhe vendosi të kthehej në azil. Atë ditë Mason ishte caktuar për një seancë terapie. Ai tha psikiatrit se kishte parë një grua dhe një fëmijë në park që dukeshin shumë si gruaja dhe djali i tij, por ai nuk ishte i sigurt nëse ishte i vërtet apo thjesht një halucinacion. Psikiatri e dëgjoi me mendime dhe tha se ndoshta ajo që po kalonte ishte pikëllim i vonuar. Ai theksoi se Mason kishte kaluar shumë dhe ai nuk ishte qenë në gjendje të vajtonte siç duhet, sepse ju desh të rikuperohej më një herë. Të nesërmen, Mason e gjeti veten duke kërkuar gruan dhe fëmijën e saj kur mbërriti në park. Edhe pse mendonte se mendja e tij po e mashtronte, ende shpresonte se ai do t'i shihte ata, por ata nuk u panë askund. Pjesa tjetër e javës kaloi dhe Mason nuk ishte në gjendje të shihte gruan dhe djalin e saj në park. Ai ishte gati të pranonte faktin se ai ndoshta po imagjinonte gjërat, kur saktësisht, një javë më vonë, ai i vuri re përsëri. Ashtu si herën e parë që i vuri syt, ai nuk mund të ndalonte së shikuarin ngjashmërit midis kësaj gruaje dhe djalit me gruan të djalin e tij. Mason e dinte se kjo ishte e pamundur, kështu që ai u ndal nga ndjekja e tyre si herën e fundit. Kur u kthye në azil, Mason nuk mund të flinte. Ai ishte i përhumbur me shumë pyetje. Po sikur gruaja dhe djali i tij të ishin gjallë gjatë gjithë kësaj kohe. Por nëse ata ishin gjallë, si nuk u përpoqën kur ta kërkonin atë? Mason e kuptoi se duhet i afrohej gruas herën tjetër që t'i shihte ata, në mënyrë që të kishte qartësi dhe qetësi në mendjen e tij. Të nesërmen Mason mezi priste të shkonte në park. Ai planifikoi të priste në anën e parkut kur gruaja dhe fëmia zakonisht vinin. Kështu do i shihte ata më afër pa pasur nevojë t'i ndiqte. Ul në një stol pranë të cilit ata zakonisht kalonin. Kur ata u shfaqën, Mason ngeli pa frymë, por edhe prej aty nuk ishte në gjendje të shikonte mirë. Ata as nuk i hodhën syt teksa kalonin. A mund të ishte mundur ata të ishin thjesht të huaj gjatë gjithë kësaj kohe, sepse po të ishin gruaja dhe djali i tij, ata do ta njihnin atë nga ajo distancë.
Mason u kthye në azil i zhgënjur dhe kishte një këputje si fizike dhe mendore. Ishte e dhimbshme për të që të lëviste, da i mezi dilte nga dhoma. Humbi seancat e ditë të terapisë dhe duke sikur zhgënjimi që ndjeu e kishte prekur shumë atë ditë. Një ditë Mason u paraqit përsëri për terapi. Nuk ishte i etur për të folur, por ai donte të largohej nga dhoma e tij edhe për pak kohë. Psikiatri sugjeroi Masonit që të rifillonte shëtitjet e tij të përditshme në parë. U desh bisedë më bindëse, derisa Mason ra dakord, por ai kishte një kusht. Mason i tha psikiatrit se donte më pak ilaçe. Ai mendonte se imagjinonte gruan dhe djalin e tij për shkak të mjekimit. Ai e kuptoi se ato nuk ishin real. Mjeku pranoi të zvoglonte dozën e tij përkohësisht, përsa kohë që Mason e mbante të informuar. Mason filloi të ecte përsëri në park pasi kishte një dozë më të ulët. Ai ndjeu ndryshimin. Po ecte më mirë dhe ishte në gjendje të vlerësonte motin dhe ajrin e pasur. Ishte një përmirësim i madh në disponimin e tij kohët e fundit. Si zakonisht, Mason u nis për në shatërvan. Ai ul në parvaz dhe la u duart mbi të, duke dëgjuar zorët që ciceronin. Por kur hapi syt, ai pa gruan dhe djalin përsëri. Mason vendosi t'i ndiqte edhe një herë. Ai kishte vështirësi t'i arrinte ndërsa gruaja dhe fëmia filluan të largoheshin. Ai u ndje i dëshpëruar. Zonj, ai fillimisht bërtiti dhe më pas u përpoq të bërtiste emrin e gruas së tij. Suzi, por gruaja nuk u kthye. Mason vuri re se ata po shkonin në një shteg në park që kishte një rrugë qorre. Ata e shikuan atë ndërsa i ecte drejt tyre. Ata po buzëqeshnin, por nuk ishte buzëqeshje e njohjes. Mason u përqendrua në fytyrat e tyre ndërsa u afrua dhe vetëm atëherë ai e kuptoi se ata nuk ishin gruaja dhe djali i tij. Ata dukeshin si ata vetëm nga larg. Mason ishte utuar se çfarë të bënte. Ai ishte zhgënjur dhe fërkoi syt. Gruaja e pyeti Mason nëse ishte mirë dhe nëse kishte nevojë për ndihmë. Mason ngriti syt i surprizuar nga zëri i gruas. Ai ishte i ndryshëm nga ai i gruas së tij. Vetëm një konfirmim tjetër se ai kishte gabuar gjatë gjithë kësaj kohe. Mason filloi të bilbëzonte dhe tha: "Mund të pyes diçka?" A ishe i përfshirë në një aksident automobilistik 3 vjet më parë? Gruaja ndaloi se ecuri dhe përballë me Mason. Ajo nuk përgjigj, por ajo kishte një pamje të çuditshme në fytyrë. Mason përsëriti pyetjen e tij në lidhje me aksidentin me makinë dhe vuri re një lotë në faqet e saj. Përgjigja e saj do t'i jepte të dridhura Masonit. "Po," gruaja u përgjigj. "Si e dinit?" Mason nuk mund t'i besonte veshët dhe ishte shumë i shtangur për të folur. Mason u ul dhe e pyeti për aksidentin e tyre. Ajo dhe djali i saj vogël ishin në gjendje të mbijetonin. Mason mësoi se rrethanat e aksidentit të tyre ishin shumë ndryshe nga të tijat dhe aksidenti kishte ndodhur në një qytet tjetër. Kjo konfirmonte plotësisht se ata nuk ishin gruaja dhe djali i tij. Mason tregoi historinë e tij dhe se si ai kishte menduar se ata ishin familja e tij për javët e fundit për shkak të ngjashmërive. Ata kaluan orën tjetër duke folur për pikëllimin, ndërsa djali i vogël e pëlqeu Mason, madje u në prerin e tij. Ajo tha se quhej Alice dhe tha se donte të qëndronte shoqe me Mason. Ajo gjeti lehtësim të fliste për pikëllimin e saj me të. Alice tha se ndoshta takimi me njëri tjetrin ishte fat, duke pasur parasysh se sa të ngjashëm ishin situatat e tyre. Shumë njerëz i than asaj të vazhdonte para, por ata kurrë nuk e kuptonin se nuk ishte një gjë e lehtë për t'u bërë. Pikëllimi ishte diçka që ju mbeti pafundësisht. Mason rrëfeu se ai qëndron në azil aty pranë. Ai tha saj se ai ishte ende duke u rikuperuar fizikisht dhe mendërisht. Ai thjesht u lejua të bënte një shëtitje në park për një orë çdo ditë si pjesë e rikuperimit të tij.